Redon Gjigja dhe Giuliano Skuka ishin këto dy emra që e merrnin vëmendjen më shumë pas çdo sfide në kampionatin shqiptar dhe rivaliteti mes tyre për golashënuesin më të mirë ishte vërtet i zjarrt nga ndeshja në ndeshje. Të dyja ekipet e kryeqytetit vareshin shumë nga sulmuesit dhe kjo është e vërtetuar në statistika, por edhe se çfarë po tregon historia me largimet e tyre. Të kuqt dhe bardhë blut buzëqeshën me ofertat që morën në merkaton e janarit duke mbushur arkat e klubit, por të trishtuar duhet të pranojnë se kanë humbur xhevahirët e tyre. Këtë herë derbi nuk do të ketë dy vrasësit para porte dhe syt janë drejtuar nga lojtari që do të di të bëj diferencen. Por Partizanit edhe Tiranës nuk ju larguan vetëm snajperat, por edhe mburojat. Kapiteni e Neobitri kalon një boshllok të madhë në mbrojtjen e të kuqve, dhe pashtu Marcel Ismail Gecit e bardhë blut. Por e shkuara nuk thet dot dhe tashmë vëmendja është tek lideri i ri. Cilët do të jenë lojtarët që do të din t'i marrin skuadrat për dore për t'i çuar të objektivi madhor që mban emrin titull. Te Tirana Florent Hasani po vjojnë që të bëj më së miri detyrat dhe deri më tani është ai golashënuesi më i miri superiores dhe frenat në derbi pritet i marr ai, pa dyshim edhe me mbështetjen e Patrik. Pashtu Albano Aleksi është kthyer në një lider të vërtetë e kryeqytetasit, lojtar që jep shpirti në fush dhe vënë dukje karakterin e fort të ekipit të ti. Në kampin tjetër syt janë drejtuar nga Tedi Cara, por ky fundit nuk është në momentin e tij më të mirë dhe derbi mund ta shkundë atë për të rikthyer në lojtarin që bën diferencën, në atë që skuadra e tij ka më shumë nevojë se kur. Përveç ti të kujt kanë besim edhe te një futbollist si Angel Hoti, është 26 vjeçar i golashënuesi më i mirë te Demat, por gjithashtu ai që në derbi spikat dhe në këtë moment ka një përgjegjësi të madhe mbi shpatulla për t'i dhënë ide në fushën e lojës skuadrës dhe për t'i treguar të gjithëve se Partizani është ende i fortë dhe do të luftojë deri në fund për titullin kampion.